Adi në pse ju kam thirë. Studentët kanë fillu levizit të tyne, në mezeve që në të bu, po demonstrojnë. Flamur, që ta shi rritë. Nuk dohet më të po fëmija kështu ka mërzitësh. Mjesë dhe po janisim. Kanë më qitë do hapa të rëndësishu për vendin tonë. E, më i grujem. Familia ty në gjitho konë zohë për këto punë. Ka me pasë. Rahje, burgosje, qak. Në shtë adekje. Për që ta ti musë më blenë ardhë në tyrë? Po s'ka faj bre shketa. Shkej jeta në përburgje. Po dal dhe im prego në qatje. Me këshu ka është nana se diqka fërë të vënë. Po mu ka mush një mene që njëz më të ligë. Se na ty bën ka. Pse po thu kështu bre bacë? Flamur, i drezë, gutë nëse na fija keq. Qilisit mutër, qilisit se na i thove zemrat. Po s'ka shku të dojta. Po. E na fija ka shku me ta. Jo po, nona na kalon. Po jita, duhet me pashtu. Po po, në një herë kemë dhe në mbjesën. Sot kështë e vorët, ja lypa halalin në fjes. Dhe vendosa me bo një dasën.